بمبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. Falëndrojmë Allahun Azza wa Jall për mirësitë dhe begatitë të mëdha. Falëndrojmë Allahun Azza wa Jall që është duke na mësuar në këtë muaj të bekuar, këtë adhurim të bekuar, ta shoqërojmë edhe në ibadet tjetër që është kërkimi i diturisë, që është kulminacioni i ibadeteve. Dhe me dituri njëri mësohet me bëj ibadet. Me dituri njëri mësohet me bëj ibadet. Dhe ibadetet kusht parimor për pranimin e tim është që të ndërton mbi ditori, që njeri ta bën një punë pse e din se është e mirë me bo atë punë. Dhe njëra nga ibadetet që muslimoni duhet ta ketë parasysh dhe ta din se e ka obligim është edhe dhënia e zekatit. Dhënia e zekatit në shumicën e Kur'anit përmendet bashku me namazin. Dhe është njëra nga shtyllat e fesë islame. Dhe dhënia e zekatit është obligim farzi ajn i çdo muslimane që ta jep zekatin e vet. Është farzi ajn për çdo musliman që ta jep zekatin e vet. Dhe zekati si pasuri është pasuri e cila miret, dashta apo s'dashta. Kur ekziston shteti islam, zekati të miret me dashën apo pa dashën tonë, dhe shteti vjen dhe ta merr, pa marr parasysh se a ke qef me dhonë apo s'ke qef me dhonë. Dhe për këtë shkak Allahu Azza wa Jall përmend Kur'an, ku i drejtohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i thot: "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim." Inna salateke sekenun lehum. Wallahu semion alim. I thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot edhe merr nga pasuria e tyre. Edhe merr zekat, merr va zekatin nga pasuria e tyre. Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Çdo pastrosh mallin. Çdo pastrosh besimin, çdo pastrosh imanin, çdo pastrosh punë tek xhia që i kanë. Do thot zekati është pastrim. Zekati është pastrim i domosdoshëm. Nuk është pastrim të kicit e t'i kjetë të drejt me zgjedh, por së është pastrim i domosdoshëm. Inë në salateke se kenon lehum. Thët nga se lutjet e tuja janë qetësim për ata. Se për nga mejë, sësënë përmendë se është lut për ata, është lut për sahabët, që kur va ka marrë zekatin, që Allah të shpërblimet mirat e ti të panumërta. Për zekatin ka konsenzus mes djetarëve, ka ijma, së është obligim i çdo muslimanit i cilë e arin nisabin e zekatit, ta e për zekatin e vetë. Dhe i cilë e mohon zekatin, thëtë unë nuk e pranoj ligjin e zekatit. A i ka dalë për i feje. A i cili mohon ligjin e zekatit, regullën dhe parimin e zekatit, a i është i dalë për i fejs, ka dalë për islamit. A i cili nuk e ebë zekatin pëse është koprac, është gjunahqar i madhë, nga sa i nuk e mohon, a i thotë po, zekatin du të me dhonë, ama unë shumë jam i dashurun pare. Kur qish me dhonë pare? Së një. Ki është gjunahqar i madhë, ama s'ka dalë për i fejsë. Ki ka bu një gjuna shumë të madhë, shumë të rëndë, nga gjunahet e mdhaja, nga se e kalon pas shpine një shtyllë nga shtyllat e kësoj feje, ama alo musliman është. Kursa i cili talët me zekatin, e mohon zekatin, e në përkom fjallën zekat, a i është i dalë për i fejsë islame, edhe nëse e ka imin Hasan, Isen e Muhammed, edhe nëse falë 5 vakë namaz, është i dalë për i fejsë. Sepsaj e ka mohon një shtyllë nga shtyllat e fejës islame. Zekati jipët kryesisht në 4 kategori, në 4 loje. Lojt dhe kategorit e zekatit janë 4. E para prej tyre është nga bereqeti,
i cili del nga toka, për bereqetin i cili del prej tokës. Dhe Allahu Azza wa Jall ka urdhru që zëqatën e bereqetit me dhonën jo me hasadihi. Dhe thotë Allahu Subhanu wa Ta'ala wa atu haqqahu jo me hasadihi. Thotë dhe jep në zëqatën e bereqetit të tokës në atë ditë kur kini me e mledh, në atë ditë kur kini me e kor, në ditën e korjës. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fima saqati as-sama'u aw kana athariyan al-ushru wa fima suqiya bin-nadhhi nisfu al-ushr. Thot për bereqetet që kanë nevojë, thot për bereqetet që s'kan nevojë për vaditje dhe punë dore, thot ipët 10%. Kurse thot për bereqetet që kanë nevojë për dorën dhe angazhimin e njerit, jipët 5%. Për bereqetin që ka nevoj për angazhimin e njerit, jipët 5%. Bereqeti cili s'ka nevoj për angazhimin e njerit, cëdhe është? Gruni. Grunja ka met prej bereqeteve që s'ka nevoj për angazhimin e njerit. Një pjesë e madhe e njerëzve, një pjesë e madhe e djetarve kanë thonë se nuk kanë bet as gruni prej bereqeteve që s'ka nevoj për angazhimin e njerit, për shkaku se janë prish çka tokat. Nuk ka gruni cili del i shëndosh pa e gjujt çka plej, dhe shtachke që i themina. Ilaqe, plehra të ndryshme, plehra artificiale, të cërët ekipa tjetër mi gjujt dhe bile, kanë nevoj kove të fundit edhe për ujitje dhe vaditje. Dhe bereqetet të cërët kanë obligim me dhonë zëqat, që dalin prej tokës, janë katër. Kush i din? Gruni, elbi, hurma, rushi i that. Hurma dhe rushi i that, këto janë përmendta në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sa i takon nisabit të grunit dhe elbit, nisabit dhe thot, është i definum dhe i precizum me hadithet e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Jo çdo kush që ka mbjell një cop të arës me grun dhe elb e ka obligim me dhonë zeqat. Ka një sap të cilën pa tjetër duhet më arrit sa i bia apo pronari i tokës që me pas obligim dhe detyr me dhonën zeqat. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lejse fi habbin wala themerin sadakatun hatta jebluga khamsete e usuk. Thot, nuk ka zëqat në kokra, në bereqete e tokës, në bereqetet e tokës, deri sa të mrinë deregjën e 5 e usukit. Wal wasaq është lloj koshi. Për para koshat janë konë të njohur, janë ditë, edhe pse kohëve të fundit kanë dalë prej përdorimit, porse gjëmatlit ma të vetër e din fort mirë qka do me thonën kosha e shporta e madhe në shenik. Mirë, do të pyjtë dikush sa janë 5 shenik dalojnë prej vendit në vend, dhe sheniki a matët me meter katror, a matët me gramash, me pesh, a matët me metër katëror apo me pesh. Themi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e kalonën që mu matë me shenik, me sasi matë se caktume, dhe të parë marë parasysh për peshën, edhe pse shumë dietare kanë caktum edhe peshën. E themi sheniki është parafërsisht
Një shenik është 60 ca. 60 ca apo 60 sahonën në kohën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Kurse një sahan, një sa i ka pas sa muda, një sahan me sa grushta është mush me di dur. Është mush do të di grushta me di dur. Kështu është dash me kap. Di grushta bashkë mi bo për ta mush një sahan. Sahan i cili ka qenë i njohur në kohën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, di grushta me di dur bashk të dorave mesatare. Të dorave të një dorës mesatare, jo dorë e vogël as dorë e madhe. Dorë mesatare, siç në shariati Samiri precizon këto. Kur të marrësh ta bësh 5 edhe 30 sahon, 5 herë 60 sahona, sa sahona dalin? 300. Do të duhesh mi pas 300 sahona elb, apo peshnik elb, apo grum, për me pas obligim me dhonën zeqat. Për me pas obligim me dhonë zeqat, dhe kjo është nisabi zeqatit, kurse me kilogram, disa dietarët, për afërsisht kanë thonë është 612 kilogram. Për afërsisht është 612 kilogram. Nisabi i grunit dhe elbit, të grunit të mirë dhe elbit të mirë. Natyrisht elbi mirë dhe gruni mirë është ai i cili nuk është as shumë i njom, as shumë i thot. Që është mesatar, as shumë i madh, as shumë i vogël. Mesatarja e grunit dhe elbit të mirë, do thot kur ti mush, kur ti mushish 5 shenik dalin 612 kg. A jam qartë deri këto? Sa i takon pemëve dhe perimeve, nuk ka zeqat në pemë dhe në perime. Zeqat në pemë dhe perime nuk ka. Zeqat në molla, zeqat në bostan, zeqat në pjepën, apo ka unë që i thimina, zeqat në dardha, pemë, çka dush përmendi, speca, patligjona, nuk ka. Por si i për zeqatit ato, edhe këtë e vërteton, thonjë Omer ibn Khattabit radhiyallahu anhu në shumë hadithe, në shumë thonjë të vërteta. Zeqati i tymve i për të kështu, a i cili ka molla me të madhe, si kurse që janë dhe tëtë muslimat të cilët jetën ka pjesë e resnjës në tonë, që punën me molla, ata japin zeqat nga fitimi që e fitojnë nga mollat. Se ai mollën e shëndron në pare. Kurse ai cili ka bavë që të vogël në shpinë e vetë, dhe mollat pëmë që i ka, apo perimet, dhe thotë zeqatin e tymve, kanë thonë ulemaja e jepë në formë të sadakas. Jo që i ka obligim, pa e si shenë falendërimin dhe Allahu që i ka që bereqet, qka i vinë misafirt, i ban i kramë ma ata, e merë e qonë na për familjarë, nga një sahan, nga një nailon, i ban ikram dhe këtë e ban shenjë falëndërimin dhe Allahut, jo se e ka obligim për Allahut subhanahu wa ta'ala. Lloji i dytë i zeqatit janë baktit, hajvanati. Hajvanati i cili ka zeqat dhe kemi obligim me dhon zeqat janë 4 lloje. Kafsht. Janë 4 lloje. Lloji i parë janë devet. Lloji i dytë janë lopët dhe llojet e saj. Lloji i tretë janë dhënt dhe dhit. Do i kanë dhënë, do i kanë bëu bashk, se kanë thonë parafërsisht është një sort. Kur themi devet dhe gjitha llojet e saj, kemi për qëllim devet, do të thotë më të shtrenjta, më të lira, sorta më e rrallë, sorta më e shpeshtë. Nuk ka të bëjë me sort, por ka të bëjë me emrin deve. Si ta ketë emrin deve, do të të ka zeqat në atë. Qof për i tlirave, qof për i shtrentave. Kur themi lopë dhe lojët e saj, hina ti biki, hina ti do të tëtë lopë që janë do të tëtë më me shumë qumsht, lopë që japin më pak qumsht, hinë do të tëtë bolicat, hinë edhe bolicat, dhe hinë gjitha lojët e kafshve që hinë familjen e lopëve. Që njihën ashto.
Kur themi dhi dhe dhën, natyrisht hin gjitha llojet, qofshin desh dhe dele dhe kështu me radhë, qofshin matrasha, qofshin matholla, qofshin sorta e balkonit, qof sorta e Afrikës, qof sorta e Australisë ose pjesës NATO-n që i kanë pak më të veçume. Dhe nisabi ideve është që dush mi pas 5 deve për me dhonë zeqat, për me pas obligim me dhonë zeqat. 5 deve. Kurse te lopt, dush mi pas 30 lop për me pas obligim me dhonë zeqat. Kurse te dhend, dush mi pas 40 minimum për me pas obligim me dhonë zeqat. Njëjtë edhe të dhijat, 40 është numri. 40 deri 120 jipët një dele. 40 apo 10. 40 deri në 120. Ulemaja ka thonë zgjedh kurse të devët, dushmi pas 5 deve për me pas obligim me dhonë një dash. Kur i ki 5 deve, se ki obligim me dhonë një deve zeqat, po i ki obligim me dhonë zeqat një dash, edhe në shëriat janë definu me hollësisht numrat e kafshve dhe si dush me dhonën zeqatin e tymve. Kur i ki 30 lop, derin 40 e ki obligim me dhonë zeqat një vich, i cili nuk ka kalu një vjeqarën, nuk është maj vjetër se një vjet. Nëse i ki 40 lop, atër i ki obligim me dhonë zeqat një lop, e cida është mëshqera, apo vich i cili bik i ka 2 vjet e tepër. So, 2 vjet du të mi pasë spaku lopa. 2 vjet e tërma. Pse, nga se ki ma shumë edhe jep hajvanat i cili është më i bleshëm, se hajvanat i cili ka mruj 2 vjet është pjellor, qoftë mashkull, qoftë femër, dhe është më i vishëm. Fillon do të thotë me dhonë mundësin për pjell dhe me dhonë ushqim, me dhonën tomël, qumsht. E njëta edhe me delët. Duhet me pas parasysh se këtu ka hilet shëriatit, i thënë hijel shërëije. Njerëzit të cëtë e mrin nisabin, qka bëjnë, i ka 40 dele, një muj, para se më ardhën, vakti i zëqatit, qka një thirë dhja tre bandark. Pse, që mi me 37, mësë me pas obligim me dhonë zëqatë, se ti mi pas 39, se ki farzë, dush mi pas 40 për me dhonë zeqat, dele. E diku shka ban shkon një muj, një avë, dhe dit, dy dit, para se mi arë vakti një sabit për të dhonë zeqatin, i haulit, qka ban aj, shkon edhe i therë një 2-3, i shtin dubaki, që mos me dhonë zeqatin, apo e një të matë që ka lopë. Kusht për me pas farzë me dhonë zeqat, në këto kafsh, është që këto me kulotë, nga kulosa që janë të lira. Nga kulosa që janë të lira, si kurse mi quna për stone, për pare janë kontë njofshme, s'ka pas shtala, ka pas stone, që kanë marrë dhe i kanë quhe i vanatin, në për stone dhe atje, e kanë caktu një qëvan, ajo është kujdes për ato, i ka për cilë. Dhe kusht është që i vanatin me kulos shumicin e vitit nga to kulosa për me pas obligim me dhonë zeqatë. Nga shumicën e vitit. Sikur se viti ka 12 muj, duhet minimum 7 apo 8 muj në vjet ato me kulot, kështu nga kulosat e lira që ti me pas obligim me dhonë zeqat këtë formë. Nëse janë hajvanat që rinë në për shtala dhe ju sjellë të ushqim i gatshëm, i blejmë, atër zeqatin nuk hipët ma hajvanat. Por se lopë apo hevanate mbledhen, vlerëson në pare edhe i për zeqatin në pare. Edhe i për zeqatin me pare. Kurse dhe ato që i kanë me lopë, ma hevanat me dhonë zeqatin, që i kolosin kolosat lira, kanë të drejt me dhonë zeqatin, edhe ma hevan ta jep një dele, prej 40-ve jep një, apo qka ban, thot një dele, mesatare, me blim bit pazar, kushton 150 euro. Thot unë e s'po ta jep delen, se mdhimët, po t'jap 150 euro, ka drejt edhe kështu me bo. Kurse ajtë cili i ka në shtal, vlerësimin a e vanve, e ban në bas të vlerës që i ka.
ai jep zekat edhe nëse i ka çka 5 lop. Edhe nëse i ka 5 lop në shtadhën e tij, të cilët i run për me pi qumsh prej atymve, dhe apo për me shi qumshtin e tymve, për me bo trekti, për me fitu, se zakonisht ai që mban 5 lop shpinë vet se ka për nevojat e veta, por se ka për fitim. Çka i themi? Ti e vlerëson vlerën e fitimit që e merr nga ato lop dhe jep zekat nga qumshti që e shet. Shembull, në vjet i ke da prej qumshtit të lopëve që i kin shpi 5000 euro, prej çatimve 5000 ve jep 2.5% zekat. Nuk jep lop dhe kështu me radhë. A e mi qarë deri këto? Po, zhove çatën dubok. Po, çatën dubok, ja, halala haram, çka çaj. Ato dubok janë haram. Ato në duboki që bëjnë hile, e pret një lop, një dit, dy dit, apo një muj para se me arvakti zekatit, ajo dhe më thonë është hile e cila është haram dhe aji atë mish e ka haram. Dhe e kalon një obligim të math, dhe të tëtë për të cilën ka me dhonë obligim të Allahu subhanahu wa ta'ala. Loj tret, është zekati i arit dhe argjendit. Zekati i arit dhe i argjendit. Thotë Allahu Azza wa Jall, walladhina yaknizuna adh-dhahaba walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Thotë dhe ata të cilët e mbledhin, e palojnë, e rënisin arin dhe argjendin dhe se japin zekatin, thotë ata njerës përgëzaj qovu selam se kanë mu djek me gjehenem dhe kanë me pas azab të rand dhe të madh në ditën e gjykimit, pse ata nuk ja japin hakin dhe të pasurisëve që kanë arit apo argjentit të cën e kanë në pronën e tymve. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma min sahibi dhahabin wala fiddatin la yuaddi minha haqqaha illa idha kana yawm al-qiyamati sufihat lahu safa'uhu min nar fa uhmiya alayha fi nari jahannam. Thot çdo kush i cili ka ari dhe argjend dhe nuk ja jep zekatin, thot në ditën e gjykimit ai do të trotullohet me zinxhir të zjarmit dhe do gjuhet në xhehenem dhe do digjet me dënim të madh dhe të vrasht. Thot që thot një ditë të dënimit të tij do të jetë sa? Ka përmend pejgamberi thon shumë hadithe. Një ditë të azabit do ta ketë 50.000 vite në xhehenem, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pse sa ka dhënë zekatin pasurisë së vet. Një ditë prej ditëve tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe vjen një grua me çikën e vet, e cila çikë kishte pas di hallka, di kolluk të trashë të arit me vete. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot, a ja ke dhënë zekatin këtyve hallkave, kollukëve? E i tha, ja, ja, Resulullah, sa adon që në ditën e kiametit ti kesh në kra di halka të zjarit? Tha, ja, Resulullah, shiqoni qëpar gruje e bindun dhe besniki dhe sinqert në fjalët e saja. Tha, vallahi, tha, prej shtash, i lash këto halkat për Allahun dhe pejgamberin e ti. Po i lo për ti, ja, Resulullah, po i lo për hitë të Zotit. Një ditë prej ditëve, Aisha radhiallahu anha, i kishte ndreqë do halka të argjendit. Dhe pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem tha, çka janë këto, Ajshe? Tha, ja Resulullah, i kum drejtsa me të bëti i majhëshme, me të ndrejtsa pak o burje. Për çat i kum drejtsh këto halka të argjendit? I tha pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, a e ki dhon këtin vezëqatin? Tha, jo, ja Resulullah. Tha, mjaftojnë për sebeb që ti me hinë gjehenem. Mjaftojnë për sebeb që ti mu dik me zjam të gjehenemit. Mirë, sa gram dushmi pas ari për me pas obligim me dhonë zekat, dhe sa gram dushmi pas argjend për me pas obligim me dhonën zekat? Themi nisabi i arit është 85 gram, është 85 gram nga ari i pastërt, që është 24 karat. Ari
i cili arë është brum i karatajëve të tjera. Nga se pa e pas 24-shin, nuk mundësh me bo as 18-shin, as 14-shin, e as 12-shin, si pas artarëve të kohës së fundit, sepse s'ka egzistu diri frik dhe të 12-shin, por artarë të kohës së fundit e kanë pejda edhe 8-shin, po bile 12-shin, po bile edhe 8-shin. Por mjerë për ata të cilët 8-shin dhe 12-shin e shesin si 18-shin. Mjerë për ata. Sepse kjo është vjedhje. Kjo është vjedhje, kjo është kriminal. Për cilën kanë me dhonë logari të ka Allahu subhanu e tale. Sepse na nuk dim mi dalu cëllë o 18, cëllë o 21, cëllë o 24. Por na e dim se emrin e ka ari është i verë dhe e blim për ari. Dhe ajë cili rejnë për gjëcin e mban vetë. Ari lunë si pas berzës dhe si pas gramajës së arit është edhe nisabi. Shembol 24 arit 85 gram i cilë është 24 karat vitin e kalun kushtoj këtë 2975 euro. Kurse këtë vit si pas berzës para fërësish kushton 2700 euro. Do të të vitin e kalun a i cili ka pas 2975 euro e ka pas farz me dhonë zeqatë. Kurse këtë vit, a i cili ka 2700 e ka farz me dhonë zëqatë. Edhe këtu unë e kam një vërejtje për gjematin. Unë e ju thash krejtve juve, baj një pyjtjet hazër për zëqatin, asë një unë e alasëm ka vetë, dhe me më thonë hoq, i kam që ka që pare, a du të me dhonë zëqata ja. A i për një zëqata ja, musliman. Me pare me vetë. Dikuj s'ka ari, ka pare. Dut me vetë, i ka shembol, a i cili ka 2500 euro, se ka farz me dhonë zëqatë. Këtë vit dushmi pas 2700 e tërma, e përpjet, për me pas farz me dhonë zëqatë. A i cili ka ma pak, se ka farz me dhonë zëqatë. A më nëse don e jep, 2.5%. Kurse zëqati i arit i cili është 18 karatë, dut mi pas 113 gram për me pas farz me dhonë zëqat, jo 85 gram. A i cili ka arë 18 karat, dut mi pas 113 presje 30 për afërsisht isht për me pas obligim me dhonë zëqat, sepse arin që e ka ajo është i përzim me bakër, aloj apo argjent. Me bakër, aloj apo argjent. Këto janë përzidjet ato miksat që i bëjnë artartë. Unë jam interesu pak edhe i kumpyt se si e përzin arin. Pse e bëjnë kështu? Është pa tjetër për të zbrit karatajën prej 24 në 21, 18, 14 dhe kështu me radhë. Nga se ari që është 24 karat nuk është për të bajtë, së është shumë i but. Dhe e sikur plastelin pkutët, prishet dhe bjen. Për me bë arin të gatshëm për të bajtë në formë të vondhë dhe unozës apo qaforeve, dush me zbrit karatajën. Për qatë ari, i cilë është 21 karat, kutët dhe shtremot më shpejt sa i cilë është 18. Dhe i cilë është 14, është maj fort sa i që është 18. Pse më shumë ka materje tjera që e më të forta, se sa ari. Dhe në këtë formë bëhet zbritja e karatajës së arit. Këta në alhamdulillah feja i ka kallzu mirë dhe gjanë. Dhe për këtë shak muslimani çdo e kur do me dhonë zëqatin e arit të vetë, shkon të artari, shkon të zdatari, dhe i thot këtë ari e kam matë ma, dhe tregon sa gram ari i kam, sa karat është, dhe sa du të me dhonë zëqat, ato din me të bokit logari, dhe në fund këtë shërbim ja pagun, se aj që ti zanat. Për para ka qenë kjo tradit dhe artart e vjetër e din fort mirë që muslimant njëherë një vit kanë mledh gjithë pasurin e vetë dhe kanë qute artari. A i pët ari, a i pët zëqatin në arin i cilë është për zbukurim, për heshi. Dhe a i pët ari në mehrin e grus, a i pët zëqatin në mehrin e grus. Për zbukurim është ari të cilën ti va ki blej shembull
Bia vetuja, i ki në shpe dy beqaresha, të cilëve ju ke ble vanth, unos, halka, qafore dhe kështu me radhë. A kjo obligim me dhonë zeqat, dhe a mrin nisabin ajo, shembon, nëse atë are që va ki ble, është për 85 gram, are 24 karat, atër ato e ka në obligim me dhonë zeqat, nëse aja ta në shboj atimve. Shembon dhe a ki ble dhe ki thonë, oj bia e me pisot, kjo është e jotja, s'ta marrë më prapë. Atër e ka obligim me dhonë zeqat. Tu dijat veç a veç, nëse arën të që va ke dhonë vetën sa për ta bajt, e ju ki thonë kur të martoni, kur dhire vakë ti darës, mësë ketë ka me vashit, unë edhe dëkshiri diçka tjetër, do më dhonë, ki arë është i joti, i babës, dhe baba e mblejt altoni të dibijave, e qënë në artar e matë, dhe jep zeqatin për të dibijat. Njëtë vlinë edhe me mehrin e grusë, shembol i kibri që stek, i kibri vonth, qafore, bajgi altan, dhe atë ja kilon meher, obligimin e pastrimit të ati zeqatit e ka gruja. Sa jo është mali asaj, buri nuk ka drejt mu përzit e meher i grus, si pas shëriatit. Dhe në këtë rast, nëse gruja s'kap mundësi me dhonë zeqatin me pare të arit vet, duhet buri me laket. Sepse buri dhe gruja janë partner të jetës, nësë duhet mikshirë këto mesele fije për fije, pse po i thamë këtë, nga se kur të vjen zori me gjyjtë të nilin e shpisa e qëtë kitë mehrin të epti. Kur vjen zori me bot darës me në smrin, me paguj të resorona e qëtë kitë mehrin e vetë të epti. Ha, thotë burë, shite. Si kur ndodhë me domaqinkat e tona, të cilët e kanë kuptu rëndësin e komunikimit të shëndos mes burit dhe grus, që se këshirin këtë punë me pare. Dhe për keçka për zinetin e grus du të me dhonë zëqatë. Jo me thonë zineti nuk ka zëqatë. Edhe zineti ka zeqatin e vetë 2.5% kur të arrijë 85 gram dhe për pjetë. Dhe cëtë, ari du të mi pas 20 mithkal, ku një mithkal i ka 4.25 gram, që kur t'i bësh 20 here 4.25, dalin 85 gram ari, i cide është ari i pastër, që është 24 karat. A i pastru me serin e orit? Kalojmë të meselja e argjendit. Maherët, ka thonën, a i cili ka nisap të arët dhe argjendit e ka obligim me dhonë zeqat. E sot kjo meselja nuk vlen. Pse? Nga se nisabi argjendit në kohën e fundit nuk është më tepër se 300 euro. Kjo është berz, natyrisht. Nësë kena mundësi me thonë sa i cidi ka 300 euro në shpe, e ka farz me dhonë zeqat, nga se ka humbë vlera e argjendit. Dhe për këtë shak, vlera e zeqatit një sabit, vlerësohet dhe bëhet hesap me are. Me are. Kur jemi të zeqati i arit, përmendim se zeqati i pët, edhe për dekorimet që i kemi në shpe. Shembol dikush ka shu ka bëhet sa atë orë të arit, të murit, se ndorës banë me majtë, buri, orën e arit, gruja banë me majtë. Apo ka shku ka bo, qka, ndo një tavolin të arit, apo e ka përzi me are. Apo ka shku ka bo, ndo një ram, ndo një dekorim të murit prej arit. Apo ka shpërblime të arta, prej ndo një olimpiade dhe kështu me radhë. Nësë është ajo e arit, atë du të me marë, me qunë argjentar, me matë dhe me adhonë edhe asoj zeqatin. Edhe pse ajo është për dekorim, nuk është për përdorim, me gjithat i jipët dhe kemi obligim me adhonë zeqatin, nga se ari në esencë konsiderot vlerë, të cilës nuk ju vlera asë njëherë. Shqoni, vlera e arit, dijet prej kohës së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam deri sot edhe është të vazhduar. Zotën, këtë të lovija në dënjo që bëhet, bëhen për are, për fitim. Dhe të kemi parasysh se edhe për dekorimet e shpisë që janë, nëse janë të arit, edhe për ato duhet dhe kemi obligim me dhonën zeqat. Nisabi arit është 140 mithkal, apo me gram, bje 559 gram. Kur diku shkon shpi argjent, më falni, nisabi argjentit kam përqëllim,
është 140 mithkar, emra terminologji e fejs, apo me gram i themi 559 gram argent. A i cili ka 559 gram argent e përpjet, e ka obligim për me dhonë 2.5% zeqat të këti argentit. Kur themi argent, është do lloj argentit, qoftë për bagje, qoftë për zbukurim. Sidomos këtë zaman që në për raftat e muslimanve gjon lloj-lloj dekorime të argjendit, gjon luga të argjendit, gjon tanira të argjendit, dhe kështu me radhë, varet prej luksuzit dhe standardit që e ka njeri. Edhe pse po përmendim se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka ndaluar përdorimin e mjeteve të arit dhe të argjendit për ushqim, është haram me përdor lugën e arit dhe argjendit, tanirin e arit dhe argjendit, tasin, bokalin e arit apo argjendit, ka ndalesë të rrept fetare për përdorimin e këtyve. Kurse bën me këto mi zbukuru murat e shtëpis, bën me këto mi zbukuru keret e tona, nuk prish pun. Që na mi zbukuru dhe tët rejthin apo ambjendi ku jetojmë me këto zbukurime dhe me këto dekorime. Përmendim këto se obligimi i dhonjës së zeqatit është edhe në pare, nga se parja shtash është kundër vlerë e arit, dhe çdo kush i cili arrin nisabin ditëve të fundit 2700 euro e tepër e ka obligim me dhonë zeqat. A i cili ka 2700 euro në shpinë e vetë, sa du të me dhonë zeqat? 2.5, sa është 2.5, kush e din? Kush ka digitron të vamësaj? Qërë në digitronin? Këtë po vamësaj që mështë i kalëzë një ogjës sa pare, i kini që mështë vëllipe mësani. Si që dhe në vetë në shpit vetë, i banë e sapë madhe në vetë edhe vetë e këshirë zeqatin. Pa pare po va kalëzë këtë formullë. Banë e 2700, pjestin për 40, barazin. 67 euro e gjimës. Shtash banë e kështu? 5495 presje 5 euro i ka. Bane, a i bane. 5499.9 euro i ka dikosh. Sa du të me dhonë zeqat? Bane pjesin për 40. Sa du? 137 euro. Sa du i shkryj numrin? Me 100 presje banja mas. Vetëm pjesin 40 bane, ka me dojnë sa si e zeqatit, sa du shme dhonë pare. Që më sta di e hoqa sa pare i kinë shpinë. Bëjra. Sa pare, a pa që të në matë loqa, që me dhënë qatë, a për një matë për trenë. Si? Një matë matë dhënë me në të pare, një pasë, një pasë. Po, a ka gjinë në vërejtë shumë me vendë më dha. E ku më haru me përmend... E ku më haru me përmendu në haulin, që ta shë, a ju ka rogë dive a ja. Me qëni me ku më lomë. Hawalani lë hauli, është që parja du të me flet një vjet të shpia për me pas obligim me dhonë zeqat. Se ti përshema për dit i fiton ka 2700, ama për dit i arzon ka 3000. Si jetë kur gjonë shpi? Ski zeqat. Parja du të me net një vjet të shpia. Ka mundë si kështu me ndodhë, ti i ki 5000 euro, ama një mu i para se me dhonë zeqat, kur ta shof ujë pëjat ka hin firë, dhe me anë të bankës këtë parë t'i ka marë t'ka shku i dënim. A ndodhë kjo ndodhë, këtë parë t'i ka marë, s'ki kur gjonë. Në këtë rast nuk jep zeqatë se s'kan nejtë, s'kan flejtë parët një vjetë në kasën të ndë, në shpijen të ndë, në pronsin të ndë. Sa i takon bërgjlis, këto do të përmendin një sent, që zeqati i borgjit jipët. Nëse dikujt t'ja ki dhonë 3.000 euro, 4.000, 5.000 euro zeqat. Zeqatin, më falë, borç. Nëse dikujt t'ja ki dhonë borç. Dhe te edhin sa e ka me taksi borç. Në ki dy varianta. E para variant është për çdo vjet me lajt zeqatin atinve pareve që i kita e borçlia jotë. Varianta dytë është që zeqatin e atinve pareve që i ki dhonë borç me la atë ditë kur t'i marrë shprap parët. Sepse njëri ka mundësi me pas shumë para me i ka që ka për dërte dhe s'ka pare me dhënë zeqat. Sikur në ndodhë shumë shpesh.
Kemi tregtarë që bëjnë tregti me cifra të mëdha, a kënej për shembull 10 euro si ka të palume me ti dhëm. Ka mall, ka hirje, dalje për ditë. Ama çka kesh nuk ka. Se i ka parë që përndame në për njerëzi. Kje i ebë zëqatin, ose për çdo vjetë për parët që i ka të njerëzi nëse ka mi dhonën, ose qatë momenti kur ti mare pra parët e veta, atëre i ebë zëqatin e atëmve. Shembo dhe i ebë zëqatin për kretë vite që kanë kalun. Shembo dhe a ki dhonë dikujt parë 10.000 euro bërsh 2013. Edhe ajtë t'i këthen 2018, mas 5 vjetëve. Ti e 2018 i e jep zëqatin atimve pareve prej 2013 deri 2018. Bërshria e dytë, që thënë shkryje nakëll, që kur t'jap shpare bërsh dikujt, ja ki dhonë 5.000 euro, ti murë paret me laqe Stambolin, si tha Gjehoxha. Kur deri sa të trimare paret me laqe Stambolin. E vlja, njëri maj drejt, maj njërë, maj sinqert, maj besnik, ajo është në këtë dunjo. Si ti mare paret, ti shtije në gjep, qka të thotë në telefon, shkruj nakull, thotë. Kur të keni punë me qikësi njerëzi që të thënë shkruj nakull, dhe e dinë se është njeri që di s'këthem bërç, të kalëzë njerëzi që ajo është prevarant, ajo është rëndës, atër në këtë rast, nuk e jebë zëqatën e këtimve pareve. Apo është njeri i cili ka marë pare bërç, është fundos me ka krejt, ka hukë, bankrot. Edhe ki hukë shpresa se ki njeri t'i kësem parët. Atër, zëqatin për këto parët nuk e jep. Nëse ban vaki, a i mu pendu, mas nja 20 vjetëve, apo 10 vjetëve, dhe thot i ndodhë dhe një sen, dhe një sprov, apo Allah u dhëmë me rahmetin e vete u dhëzën, zëqatin atimve pareve, e jep qatë moment kur kam e t'i dhonë aj për një vjetë. A i kam qartë, pse për një vjetë, nga se ti ato pare i ke zonë se nuk i kima. I ke upë shprejsat. Edhe këtu kemi mesash për njerëzit të cët e ke shpërdorin fjallin vallahi billahi për prevarat e veta, për rejnat e veta. Keni frigën e Zotit dhe malin e muslimanve kur ta mirni, mos arreni se dikush për atë mal është djerësu, është lodh, e ka fitu me shumë mundim, kalon familjen e vetë keq, kalon vetë vetën keq për ta fitu atë mal, edhe qka ti ka dhonë për me të ndihmu mu, për me të bo mirë, e ti me akthi me të keqe, me rejnë, me vjedhje, vëllahi mirë për ti në ditën e gjykimit. Të kemi kujdes që kërë marrim malin e ujë, parën e ujë, ta kemi gajle se si kina me këthi ma shumë saj që ti ka dhonë ti parët. Së shta shka ndodhë, kur jep diku ish barq, ma shumë e ka gajlen e parë saj që i ka dhonë, saj që i ka marrë. A e kundër ta du të me konë? Ti cili ke marrë parët, dush me pasë ma shumë gajle saj që ti ka dhonë. Se ti nëse si akthen ati, nëse si akthen parët prapë, a i se hub gjennetin, ama ti ki me hub gjennetin, nëse si akthen parët prapë. A i ka me hu pare, jo gjenet. Bile Allah është përblen ma shumë për sabrin që ka bo. Ama ti që ke marë madhin e huj dhe se këthen, ti e ke upë gjenetin këtë adish. Dhe ti dush me bajt ma shumë gajnë e saj, i cili ti ka dhonën, ti ka dhonën parët. Madhi i trektis, do të të loje i katërt, është madhi i trektis. Do të të i përmendëm tre loje dhe rishtash. E para, përmendëm bereqetin, e dyta përmendëm kafshet, treta përmendëm arën dhe argjendin, dhe grupi i katërt, kategoria e katërt janë malli për tijaret. Kur themi malli tijaretit, kemi për qëllim gjitha llojet e mallrave. Kanë obligim muslimanët që me ia dhonë atyre mallrave zeqatin. Dhe zeqati i mallrave nuk matet me gram të arit, e as me argjend, por se matet me kundër vler, e cëta duhet me arrit një sabin e zeqatit. Nëse ki mad, 2700 euro tej, për shembull, që noni na shkoi këto. Kur ka diku shembull i cili punon me elektrik, shtekera. Nëse ka 2700 euro tej për shtekera, e ka obligim me dhonë zeqat. Dhe zëqatin e mallit të vetë duhet me dhonë në kundër vlerë pare. Dhe këtu hinë gjitha llojet e mallrave. Këtu hinë do të thotë malli i tundshëm dhe i patundshëm.
Këtu janë malli që është për ta hong dhe malli që është për ta përdor. Këtu janë edhe mjetet apo artiklat që janë për ndërtim. Dikush punon do të thotë me çiment, dikush punon me tulla, me cigla, dikush punon me gips kartona, a tjetri punon me izolime, gjitha llojet. A tjetri punon me pjesë të kereve. Themi, kur djenë vakti i zeqatit njëherë në vjetë, du është krejt malin të ndë me njëf. Nësë është e mundshme, njëhja e malit. Pse po dhejmë nësë është e mundshme? Se ai cili punon me kundra, e ko shumë letë mi njëk kundrat. A ma shko vetë atë cili punon me susta, a e ka problem me njëf. Pse një kuti, ka që vogël i ka 200-300 susta mrejna, dhe i ka të qelta dhe i ka një pjesë qita, dhe i themin këtë rast parafërsisht e banë numrimin e madhët. Shembol, nësë është gjysma e tej për e kutisë e mushtë, të edin se 70%, nëse i ka 100, ajo kutia të i thuj pas ka 70, 30 i pas kum shqit, 70 i pas kum, dhe e banë herë 100 kutia del atje, sa si e zeqatit tëmpë. A i cili ka shqitore më artikullë të ushqimore, i njef në raft, shembol, sa longe i ka, sa resane i ka, sa torta, sa atë, gjitha i një, njën nga njën. Edhe kjo është në gjitha profesionet. Këtu kemi një send. Zeqati nuk banë mu dhonë në çdo send. A i cili punon me zetin, me vaj, a i cili, unë këtu do ta përmendja dhe një send, se ndo njëherë unë e përmendi fjallë, të cëtë nuk janë shqipë original. Janë fjallë slave. Po, na i përdorim dhe unë du të mi përmendë që t'jem ma i qartë, ma është i qare. Por, edhe Shqipë ndo njerë e përmendë dhe ndo njerë harajme e përmendë. Se kjo është e folmja e shkupit dhe këto dirëse që i majmë na, nuk e kam më në përqyrim me kalzu kretë fjallorin e gjuhë Shqipe edhe me folë si në televizor. Ja, qëllimi është na me marrë veshtë meselen. Qëllimi është na me marrë veshtë meselen. A di thamë në vaj, a di thamë zëjtin, është bashka mua vetë. Me rëndësia ti me kuptu se për çka e kam unë fjallën. A do të thamë narod, apo do të thamë popull, është qëtër mesele. Me rëndësia është ti me kuptu se çka du me thonën. Dhe për këtë shak, unë e para prakish kërkoj falje nga dëgjusit, që ndoshta diku shko që e pak ma shqip me folë, po në erpasire i kam patjetër me përmend disa barbarizma në fjallorin e gjuhë shqipe të cëtë janë barbarizma konsideron, për me qenë ma i qartë. E herë i përmend di shqip si duhet, herë haraj mi përmend. Si do qoftë, a i cidi punon me oris, punon me vaj, punon me sheqer, a i ban me dhonë zeqat, oris, vaj, sheqer, mil. Shembol, i ka 10.000 euro mak, edhe a i për 10.000 euro jep vaj, shpërndon, shkon një fukaras, ja qon, shembol, një paleti, a lenë, thot, që, për tanë vitin të kesh oris, për tanë vitin të kesh vaj, për tanë vitin të kesh sheqer. Kursa i cili shembol punon, qka me ujësjelës, me vodovod? A banaj me ngarku një kjerë me qeshma me qku me alon një fukaras? Tho që bujron zëqatën, tëmë qka dush banjë me qeshma dhe? Nuk ban. As nuk banaj me dalë në pazar, me qelë kjerin e vetë, edhe ajt dhe gjemat bujron qeshma zëqatën, ka merë një qeshma, që një ka shpia. Edhe kjo nuk ban. E njëta nuk ban edhe për tesha, për vetë se kur është obligim. Ato që punin me tekstil. Këto mesele vlazni janë përmenta detalisht në për librat e fukave edhe vallahi, sikur se koha mos kishen e ngusht. Për çdo mesele për këtimve ka nevoj ka një dërës mull me vashpigu këtu. Fukahat i kanë përmenta për librat e veta. Edhe habiteni, subhanallah, samiri kanë qenis. Habiteni, knashni, të i ledzu e të ingu. Por koha është ngusht, po im shemna për shkurti. E njëta vlen që njeri që e jep zeqatin shembon tekstil. Të ketë parasysh se jep tekstil nësë është e domosdoshme me edhon. Shembon, dikush punon me tekstil që është mesatar. E ajë tjetëri punon me tekstil që është të klasës së lartë. Shembon punon me katlëke. Katlëke të firmës që janë bosë. Qo 1.000 euro një katlëk.
Edhe çka ban e mat mallin e vet, edhe thot unë kam 10 mi dhon 1000 euro. Edhe çka ban e merr një katnok. Edhe shko thot ojo të shket 10 kam merre. 1000 euro edhe e sosi gajlen. Zona nuk ban se kjo është satanat. Ban me dhon 10 tekstil, ajo që është e patjetërsueshme. Që fukaraja ka me t'i vdesh t'i duke t'a vrejt, edhe t'i qka ban, shkon dhe një pjesë të mallit tënd, e don dhe a blin një për pantole, shembol, mesatare, se në të na 500, 600, 700, deri 1000 dinar. E merë një për pantole për butikit tënd, 1000 dinar, një këmish, tjetër, 700 dinar, 600 dinar, edhe shkon që një për pantole, një këmish, mloj e vlasë e ti fukaratu, pas kanë shkoq, s'ki pare me blej. Jo me shku mi adhonë në pantalonat farmerikat Versace të të kushten 200, 300, 400 euro. Edhe me një fukaro, me një par farmerika i sose zeqatin. Kjo zban, nuk lejot. Zeqatin tekstil zban me edhonë, ajo që është pa tjetër me edhonë. Ajo që është pa tjetër me edhonën. Dhe përmendim këto, edhe artikla tjera të cëtë nuk hynë shërbim të fukarajës. Të kemi kujdes. Sa i takon patun të shmërisë. A kina zeqat në shpijat e tona, në keret e tona? Zeqate në gjdo mal që e ki blej për ta përdor te, qoft i shtrejnët apo i lirë, qoft një apo dy, tre dhe kështu me radhë, nëse e ki për përdorimin tënd privat, nuk ka zeqat në atë. Nuk ka zeqat në atë. Shembull, nuk ka zeqat në kerin tënd edhe nëse kushton 100.000 euro. Nuk ka zeqat në shpinë edhe nëse të kushton 1 milion euro në ndërtimi asoj shpije. Ska zeqat në atë. Kurse për shpijat që i ndërton apo tokat që i ki ble, tokat që është për përdorimin tanë privat nuk ka zeqat në atë. Por se nëse ke mjell grun, jep zeqatën e grunit, jep tokës. Edhe nëse kushton toka 1 milion euro. Ama nëse e ki ble tokën 1 milion euro, për ta shit mas 2 vjetve 2 milion, dush me edhon zeqatin dhe këtimve 1 milionit. Dush me edhon zeqatin, sepse kjo tokë është për tijaret. Kjo tokë është sikur se ajo qeshma në raftin e vodovodgjis, ujësjelsit. Sepse është mal. Pa ma parasysh që a i ka imrin tokë, a i ka imrin vaj, a i ka imrin mil. Ajo është mal për me bo tijaret. E njëta vlen njeri cili ka bo ndërtimin e ndërtesës dhe ka bo njetë. Që këto banesa mi dhonë me qira. Jep zeqat nga paret e qiras, jo nga vlera e ndërtesës. Jo nga vlera e ndërtesës. Apo personi cili i ka 500 kere, apo i ka 100 kere, ama i ka dhonë me qira për taksi, a jep zeqat nga fitimi që e merë prej taksive. Jo nga vlera e kereve. Ama nëse dikush në placin e vetë, i ka 100 kere për të shitë, ajnë ditën e zeqatit du të mi logaritë sa kushtën këto 100 kere edhe me dhonë zeqatit në 100 kereve. Ajnë kemi qartë meselën. Dalon, du të të lojët e pasurive janë tre loje. E para, pasuri që e ki për veti nuk ka zeqat, pasuri që e ki për tashit dush me adhonë zeqatit si pas vlerës që e ka, dhe pasuri që e ki për me dhonë, me qira, me huazun, e jep zeqatin e fitimit e jo të vlerës. E jep zeqatin e fitimit e jo të vlerës. Këto ishen disa mesele shkurtimish, rreth llojeve dhe mallrave që duhet me dhonë zeqat dhe kimi obligim, e nesër kina me përmend vendet ku zënë zeqati, ku duhet me dhonë zeqati, apo kategorit të cëtë e meritojnë zeqatin, dhe këtu i kam një mesaj të fundit, për gjithë muslimant që të sëtë kanë zeqat, të mundohen që me zeqatin e tyre të participojnë edhe në medresën e Isabeut. Edhe në medresën e Isabeut. Është institucion i cili prodhon hoxhallar. Institucion i cili të vetë mimburim të mirëmbajtjes e ka zeqatin dhe ndihmat e juve. I cili unë disa rekom përmen, nuk ndihmat nga shteti me qëllim që a institucion të mshelët. Sidomos këtë zaman, kur kjo medrese e ka bo edhe pjesën e femrave. Ju i dini fort mirë se me qu qikën të nanë shkollë, shkollë mes me ki farz, e ki obligim me shtetë. Doshtë e zdoshtë dush me qu qikën. E dyta, e ki farz që qikës tonë dhe me agjit shkollën e mirë,
ku ajo ka me kon e rujt dhe mbrojtme nga fitnë dhe fesatet. Shkolle vetme, e cila i ka të da me gjinit, është medreseja i Sabeut Shkup. Shtash kanë qelë Tetov, kanë qenë Gostivar, sa mora vesh ka shtipi, disa dek të tjera. Edhe ajo medrese mirë mbahat nga ndihmat e tona. Dhe muslimani, na muslimant, është dhe kemi detyrë dhe obligim fetar, që atë medrese që na e kemi gjetë, që 500 vjetë në trojit e tona, e kemi obligim me vapërcire dhe pasardhësve tonë. Mos bomi me një vesh, dhe zëqatin me dhonë tërmat e posh, kur djenë punat e medresja, mos me dhonë kur gjonë. Që qoni kur va thamë ketë vallahi, kur një farë interesi nuk kam. Por se dini mirë, se 90% hoxhallarëve t'ju, të cëtë ju shërbejnë juve sot, janë shkollun qatë medrese pa para. Njoni pri qatimve jam me dhonë që sot risot para juve. Kam su 4 vjetë medrese, kam frejt, kam mon, kam pi. Dhe qaj medrese na ka bo hazër që na sot të kemi dytërime ndejt para juve me ju dheqë namaz, hiq pa dhonë në asin denar. Kur gjos kemi pagujt? Krejt pa pare me mundin e juve. Sepse për para ju penzionera që sot jeni me penzia, ju jeni kom punëtor para 13 vjetëve kur unë kam su atje, apo 17 vjetëve. Edhe ju i në konë ata të cëtë e kinë qu zëqatën atje. Sot një me, jetojnë vetëm me penzia. Ama, ata të cëtë e kam barë dhe të rashiku këtë barë, janë tritë, trektarë të gjartë e ri, të cëtë kanë mundësi me dhonë zëqatë. Edhe të mos hajrojnë që me participu qdo kush me zëqatën e ti, me sadakat e tia, në ndihmën e medresjes së Isabeut. Është institucion i rëndësishëm, i joni është, i krejtëve është. Ato xhallar nuk janë vetëm të meshiatet, janë t'juftë, o vlazni. Ato xhallar 300 në vjetë të cëtë e krinë me drejtën, 300 veta dalin dhe shpërndan në përket Macedonin, edhe i shërbim xhamijave t'juve, janë shërbim t'juvin, të vladve t'juve, që ato xhallar vamsin thmit në Koran, në Elif, që ato xhallar vafalin namazin, në knaqmi kur vim dhe ngojmë një afës, një hoqë të majtë ders, të falë namaz, ama të ajë dikush ka investu me vite. Unë në shkollë jam konë prej vitit 96 deri vitin 2007, dikush ka pagujt për mua, vlas një gjemat. Dikush ka pagujt me vite, një vit, minimum 5.000, 3.000, 4.000 euro argjime është. Një medresant në vit, në kryet medresant të i ka përmi 3.000 euro argjime, me fjetje, me uj, me shkollim, me udhtim, me profesor. Këtë kanë hargjime, ato profesorët hanë, pinë, marën roga. Ajnë zonë si hargjon rrimë, pi ujë, hanë bukë, hargjime është aja. Pse që një ditë të kejse kush me namësu neve në gjamit e tonë. Na kur investojmë në atë medrese, kemi investu në ardhëmërinë tonë. E të mos harëm që qdo kush ta danë një hiset, zë unë e di se ju gjithë keni fukara hallin mesin e juve. Dikush e ka vllavin fukara, dikush e ka gjalën e migjës, dikush e ka dhondrin, dikush e ka atë ketë, unë shumë mirë ju kuptoj. Ama asgjë nuk na kushton që një hise të zëqatit me da për medrese. Që me thonë se edhe une participova dhe ndimova diçka medresen me parët e mija. Që është institucion i joni. Është i joni, o vllaznik, i gjematit. A institucion nuk është privat i askujt. është vakëf i kitë muslimanve. Edhe atë medrese e ka themelu dikush para 500 vjetëve, jo rasisht e ka emri medreseja Isabeut. Ajo medrese këtu akonën, që qëtu në avli të onën, dikon? Po, vlazni, o gjemot, këtu akonën. E ka themelu muslimant para 500 vjetëve, edhe 500 vjetë muslimant me zëqatët e veta, me ndihmet e veta, na i kam pru neve dhe e risot. E na këtë zingjiri zban me pkut, është zingjiri hajrit. Kështu që letrat janë të odbort. Letrat janë të odbort. Çdo kush i cili ka zëqat, ne ta don një pjesë, ne çkon, kena edhe vërtetime, me nënshkrime, me vulat bashkisë islame, që na juve dhe ato që lonë pare, me vadhon vërtetime, sepse ato pare nuk jesin në gjami, as unë nuk i marë, as i mami, as më e zini, as odbore. Që ato pare komplet si i marim, i qenë medrejse, o vlazni. I qenë medrejse në manetë. Ative valon dorë e ata i shfrytëzojnë për argjimet e veta të llojshme. Ky ishte një mesazh
Që çdo kush ta dajë një hise të mallit të vet, zeqatet të vet, sadakas vet, edhe për medresën. Mos e harrojni medresën. Ju los. Është vatra ilmi diturisë së fejs. E vetë mja shkollë në Macedoni, që mëson, ka thonë Allah edhe ka thonë pejgamberi, është medresa, s'ka tjetër. Dhe është emanet i jonë, që na ketë emanet të cilin kemi gjetë prej bavallarëve tonë, prej agjilerëve tonë, të apërcjellim me edhe evlatëve tonë. Allah koftë razi për sabrin, të më falni për zgjatjen sot. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Shemë, teori, përshme.